Shqiptar, a jena shqiptar? Na jena jena diaspor. Na jena jena for shit show. Mirë mbrama, ju përshëndesim nga show Fol, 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 shqip. Edhe ne si Kosovë e Shqipëri marrim pjesë në shtetet me rrezikshmëri shumë të lartë për sëmundje kardiovaskulare, për sëmundje të zemrës. Është kripa më e keqe apo sheqeri më i dëmshëm për zemrën? Pirja e duhanit ka lidhje direkte me rritjen e sëmundshmërisë, vdekshmërisë prej zemrës. Se shumë njerëz nuk e marrin shumë seriozisht këtë temë. Çfarë roli luan gjenetika tash me pas raste në familjet ku kanë pas sëmundje të zemrës? Cila është shenja e parë që zemra jep alarm? Sa kafe në ditë, doktoresh, janë mike të zemrës dhe sa bëhen armike? Çfarë ndikimi ka mbi pesha? Femrat i bëjnë më të mbrojtura nga sëmundjet kardiovaskulare, nga sëmundjet e zemrës deri në kohën e menopauzës. Jemi shqiptar, jemi Kosova. E duam Shqipërinë etnike sa t'jemi gjallë. Jemi shqiptar, jemi Kosova. E duam Shqipërinë etnike sa t'jemi gjallë. 700 shqiptar që kanë drejt vote në Urdorf, ma votoni Agron Beqirin prej Drenice, një djalë shumë i mirë. Emisioni Fol Shqip gjithmonë është krah i djathtë i mësimit shqip, i shkollës shqipe, i gjuhës shqipe. Kur kombi humb gjuhën, humb edhe veten. Shqip. Çdo të shtunë, duke filluar nga ora 20 në Radio Televizionin 21.